А я в очі, доки ти добіж мене. Глорія! Даркмун! Nësën talonë së rezistuari dhe bashkëpunojmë, unë nuk do të shkatroj fshatin. Oferta ime është edhe për këto priftereshët gjithashtu. Eja, më ndiq mua, nëse do që të mbrosh jetët e tyre të padobishme! Është e vërtet, unë nuk mund të ofroj më sakrifica. Patetike, shiko se sa po është kërën sundimtari e rësirës. Krimin në dyrë, si ku gjallë të talësh me mua! A nuk duket sikur ti po arrin të shkosh deri diku me atë sulm shumë patetik? Përqia jote është e ullur me 69% me sa duket. Unë nuk kam nevoj për fuqi, sepse unë kam finesë teknologjike. Është ai djaloshi atje që mbështetet në fuqinë e plot, ai mund të rrëzohet në çdo moment tani. Elsord, unë do të bëj të pamundur që ta kthej vëllain tim në normalitet. Ti nuk do që të tërhiqesh. Ne kemi premtuar që nëse unë fitoj do të luftoj me Eskarin së bashku. Ti akoma po flet për këtë gjë? A vërtet mendon se do ta mposhti me Eskarin? Nuk do të jem vetëm unë, por të gjithë të tjerë do të jenë me mua. Askush nuk mund të fitoj kundër Eskarit. Shikoj pak shokët e tu. Ata do të munden shumë shpejt. Se duhet t'i qosht të gjithë drejt vdekjes. Jo, ne kemi për të fituar dhe nuk do t'lëm ty mbrapa, Ignia, dhe kjo shumë e sigurt. Unë u lodha me ty. A mos harrove se çfarë ndodhi me motrën tënde? Ti nuk mund të fitosh. Motra ime do t'jetë mirë dhe ajo do të kthehet një ditë. Nuk dua që të sakrifikohet askush.
Pra unë do të ndaloj ty me gjithçka që kam. Ha? Elsort, a je mirë? A isha? Na falni, jemi me vënes. Jo, je fix në kohën e duhur. Jeni me vënes. Dhe unë mendova se do kisha ardhur më herët. Po, më falni. Unë kam për të luftuar me ty. Chang! Ara, unë e kuptoj shumë mirë dhimbjen që i duke kaluar ti aktualisht. Por ti tashmë nuk je më vetëm, kështu që ne do ta bëjmë këtë së bashku. Po. Ignja, mos e bëre ti kaosin te Lanoxi? Si mundet ta bëje këtë? Aisha, ma lër mua Ignja në dorë. Çfarë? Mos ke luajtur gjë mendsh, Elsort? Si mund të merresh me këtë pas gjithë asaj që bëri? Jam shumë i sigurt që unë mundem ta kthej atë. Më beso mua, Aisha, vetëm këtë herë. Ja ku vazhdoi përsëri me këtë. Oh. Mirë, do të besoj. Por nëse të shikoj ty të nëndohesh, unë nuk do të ke ulur dhe vetëm të shikoj. Faleminderit shumë, Aisha. Tani shkon ndihmo të tjerët. Ignja, ne po luftojmë për të njëjtën arsye, kështu që le të vendosim se cila metoda është më e mira për këtë. Atëherë, unë do të tregoj ty që je gabim. Ne do ta përfundojmë këtë tani. Por si? Ignja, ti nuk je vetëm tashmë. Pse? Ignja, le të luftojmë tashmë. Së bashku. Nëse ti nuk do t'ishe këtu më përpara, është shumë vonë që të kthehemi pas. Nuk është shumë vonë. Unë do ta vërtetoj këtë. Jo, ndalo. Unë do t'i kthej të gjitha gjërat, ashtu si qishin. Ndalo! Të lutem, ndalo! Unë nuk të kisha parë këtu më parë. Hej, hej! Ignja, të lutem, na trego se ku priftëresha u rëmbyë. Sigurisht. Unë... Po e vërteta është që ti the, do të bëje gjithçka që të shpëtoje njerëzit që janë më të rëndësishëm për ty. E po ti the, që doje ndihmë. Unë do të ndihmoj ty, sepse ne jemi shok. Ta hodha kësaj radhe apo jo? Le të luftojmë së bashku, Ignja. Elsord! Priftëresh, çfarë jemi duke pritur akoma? Jepi fund atij djaloshit. Unë... nuk mundem. Oh, e dija që nuk mundet besonim ty. Ti nuk je më e dobishme, shtoko! Unë nuk mendoj kështu. Ha! Është e pamundur. Si mundet ta bëje? Ha? Si mundet ta bëje? Ne nuk mund të të lejojmë që të largohesh kaq lehtë. Sidomos që nga sjellja jote e keqe gjithashtu. Mjesh Prieskar! Ignja! Në regull, unë humba,
ti vërtet je shumë kok fort. Unë të thash ty, së bashku ne mund të bëjmë gjithçka. Eja. Në rregull, unë të besoj. Është atje. Ju budalenjë. Ke guxim të më sfidosh mua? Unë nuk do të tregoj mëshirë. Ti do të vdesësh këtu.